është problemi, që ka shkaktuar këtë ndërprerje? Në fakt nga mesnata e mbrëmshme për shkak të një problemi teknik që ka pasur tremat centrali Kosova B, është ndërprerë furnizimi me avull nga Keko. Kjo na ka pamësuar neve që të vazhdojmë furnizimin me ngroje për gjithë konsumatorët tanë, për jashtimisht klinikave që të qendrës klinike universitare, për cilat me njëherë është aktivizuar ngrotorja e cila punon vetëm për nevojat e QKUK-s, është një ngrotore e ndërtuar nga nësajt e fundeve të donatorëve ndërkombëtar, pra për të furnizuar me ngroje klinikat e QKUK-s. Ato sot nuk kanë pasur kurfar ndërprerje të furnizimit me ngroje, fal aktivizimi kësaj ngrotorie, e cila prodhimin e energjisë termike e bën nëpërmes shfrytëzimit të naftës si lënë të parë djegëse. Ndërsa pjesa tjetër e konsumatorëve, për fat keq, kjo nuk është bërë as me dashjen ton, as më pak mund të këtë qene që lemëshme, kush dhe që merë pje, që kupton sa do pak nga këto pajisje teknike, gjithdo kompani që punan me pajisje të tila teknike, ashtë më tepër kur dihet se si Keko ashtu dhe Termokosi ende kanë një pajisje mjaftë të stërvjetruar, cilat ende janë funksion, mund të ndodhe në avarit të tila, është shumë e përreshme, por nuk ka qenë pra se planifikuar asë dëshiruar në jemi gjetur në një situatë të pafavarshme, që nga orët e hershme të mëngjesit kemi bërë gjitha përgatitjet e nevojshme që të reaktivizojmë kaldojat cilat e prodhojnë energjin termike në përmes shfrytëzimit të mazutit, si lënë dhe për djegëse, sa dhe që kjo është një shkaktë një nëme. Kur jemi këtu, zonja Uka, pasi që në vizitën që pati kryetari i Prishtinës për parim Rama, në Termokos u morë vendim që të futët në sistem opcioni B i ngrojës për mes ndezjes e mazutit të cilën edhe ju vetë se përmendit. A mund të na informoni për këtë plan dhe sa ka kapacitet? Në fakt, në orët e hershme të mëngjesit, menaxhmenti i ndërmarrjes tonë është mbledhur dhe ka diskutuar me gjitha departamente përkohëse, inxhinierë dhe ekspertët tanë, mundësinë e reaktivizimit tyre kaldojave me mazot pro, mirë po sipas analizave që kanë bërë ekspertët tanë, ata nuk kanë qenë shumë në favor të reaktivizimit tyre kaldoja për arsye se ato reaktivizohen pas 7 vitesh mos funksionimi,